Wow, qëfar foto e bukur. Tu kemi qenë në katunin ton, dhe më thonë ku shkojmë i vjelim këto frutat, kumbllat, dardhat, krejt këto që gjysh jam dikur i kam bjell, ma ndi ka vazhdu babi me agjallart e mi, tash vazhdo në artani, dhe pse une ndështë ta ma pak spari me ndihmu shumë, e vlau tjetër është në Amerikë bimin që e përshëndes shumë, po Fotografi me fotografi, kujtime plot po wow, përshtej, shumë shumë sepse e bukur. Prandaj po them që artistët ne në përgjithësi në këto ditë të sodit, më thonë se të teknologjia pak na ka shpërqendru kogja si shumë, me u quqë do ditë, me përqafu një një tjetrin, me dasht, që besa dhe në rrugë nëse i shofim njerëzit, me ato mundësi që i kemi, me loni fjallë të bukur, me ndihmu, dhe se jeta ka marrë një drejtim që mu nuk më pëlqen shumë. Teknologjia na ka lehtësu ndërsa jetën njëve, po në anën tjetër na ka largu shumë. Shumë e vërtet. Ku do ta shohim tani Adelinën? Në çfarë projekte do të flasim në ndërkohë? E kemi edhe një fotografi tjetër. Këta dy persona janë Po, pen nuk persona, diskutohet, edhe e përmend edhe po, vllahun tjetër i cili është në diskutohet. Me Amerikë. thonë drejten, dhurata, babin e kom pas përveç si babë, shok, idol, edhe gjithmonë, kur fëllësha me babin, për punën e martesës, kur isha dhe pa martu, fësha shumë kom qef, parafërsisht me qenë edhe buri, mi pas këto veti, Sa po. edhe besëmni, se nuk po du as kështu nështë ta mundet me t'inglu, që po lavdrohëm, po është mirë mi u thonë njerëze. Bashortin e kom gjithë një shok, me veti, dhe me thonë, shumë të mira, dhe me thonë që kom su shumë prej ti dhe mësoj halo, një person që ka kalu shumë njëtë, edhe pranda jom shumë e lumëton, që kom bashurti në afërmije me gjithë shka, dhe më dimonë me gjithë shka, që kom pas babin po ashtu që ma ka dhoni farë kulture, që i kom vlaznit po ashtu, dhe me thonë, jom shumë e fatë. Gjithmonë, ma ndej on the top është nana, diskutohet. Kështu që kemi shumë fotografi, kemi shumë kujtime të bukura që unë i du shumë fotografitë dhe shpesher gjithmonë i marë këto albumet e i Grumbulla, po, shpalosi, e i shofe, nëjherë më shkon nëj lotë, nëjherë, do me thonë, qeshim pa fundë, po. por që shqyrë që janë këto fotografi, do me thonë që ulesh me një kandë dhe ja kushton. Mesazhe shumë të bukura dhe ndoshta Po, për gjithë ata që po na shohin, për ndryshe nuk ka as pak të keqe me u lavdru për zgjedhjet që bën njeriu në jetë, sepse në fund ditës ne zgjedhim të kalojmë jetën me këta persona dhe në momente që dikush po themi se ka gjetë të durin, nuk është të keq të kërkoj më mirë, sepse është s'pari duhet të është jetë shumë e vërtetë, mirëqenia jonë. sepse dikur edhe nana dhe babi kur më thëshin që i ka jeme burri, kur të shkojsh të burri, në fakt, a ju ka mu bo shpia jote, kimi dasht ata pjestarët familjes, si kur familjen tane, sidomos kur gjenë gjutë për bashkët. Po unë si e re edhe kur ti nuk përvosh, isha, jo non, gjithmonë ju kini me qenë familja jam, qysh ko me, unë ko me dash burin krejt, po në fakt që ashtu është. Do më thënë, sepse ti e kalon jetën me bashkëshortin, të bëhet shok, burë, babë, vla, gjithë shka. Edhe nështë apse këto kohë të fundit, tu pa shumë njerë që po sfidohen njërat të ndryshme, besoni që shumë kemi nevoj për dashni. Kemi shumë nevoj që dhe ditë me thonë, mërë edhe nëjherë dhe kur gaboj me thonë, më falë, të lutem, falim derit, të du, jam shumë mirë njose, sepse disi jetën për marim si vetë kuptushme, për në fakt, së dje nesër mund është mos me qenë, pra ndaj me jetu edhe këtë qëtë ditë, me mirënjohje, me dashni, edhe a i ke pa kur dikuj ti indihmon, ose i thu të du, ose më falë, edhe ti shpirtnisht, si Qetësohet. që kisht, ndjehesh mirë. Andaj me ndoj që kjo vërtet duhet sa ma shumë na Kultivu ndoshta me edhe tek kultivu. fëmijën tonë edhe tek Shumë, ata shumë, që shumë, kemi shumë, për e vërtetë, sepse po mungon pak.